Po prindit e Flora dhe për ty, mbledhja e thirur e kryesisë së kuvendit për në orën 11 kishte nisur me 10 minuta vonesë, pra nga ora 11:10 ende nuk ka përfunduar, këtu në derën prapa mejës salla ku humbat. Edhe mbledhja e radhës e kryesisë së kuvendit ku në këtë mbledhje të kryesisë janë 5 pika të rendit të ditës, njëra ndërtohet shqyrtimi i proces verbaleve të mbledhjeve të kaluara të kryesisë së kuvendit, deklarimet jashtë rendit të ditës, pyetjet parlamentare, miratimi i proces verbalive të seancave parlamentare të kaluara dhe po ashtu përgatitjet për seancën e re parlamentare që mund pritet të ndodhë të mbahet gjatë kësaj jave. Pikë tjetër e rendit të ditës në këmbledhje të kryesisë së kuvendit është edhe ndryshimi i vendimit të datës 2 prill lidhur me komisionet parlamentare, që ndryshimi i këtij vendimi mund vjen edhe si rrjedhje ndryshimit të grupeve parlamentare nga ana e deputetëve, siç është për shembull rasti i deputetës PTK-s Adelina Grainca, e cila ka ndërruar grup parlamentar duke dalur në ato të vetëvendosjes, zëvendësimi një deputeti me Vjosa Osmani pas zgjedhjes së kësaj të fundit si president e vendit, apo dhe ndryshimeve të mundshme të deputetëve që kanë kërkuar ndoshta dhe ndryrimin e përfaqësimit të tyre nëpër komisione të ndryshme parlamentare, dhe për këtë arsye pra është ndryshuar, do të ndryshohet ky vendim i datës 2 prill në këtë mbledhje të sotme të kryesisë së kuvendit. Ndër të tjera do të shqyrtohet edhe projekt ligji për plotësim ndryshimin e kodit procedurës penale, ligj ky ndryshuar i plotësuar pra me ligjin numër 6/01/91. Ndër të tjera dhe pika e fundit e rendit të ditës në këtë mbledhje të kryesisë së kuvendit është edhe shqyrtimi i propozim kërkesave të radhës që mund të vinë nga ana e antarëve të kësaj të kryesisë së kuvendit, por që pikë fokusi apo bashkë kësaj mbledhje të sotme pra është caktimi i seancës së ardhshme plenare të kuvendit e që mund të mbahet gjatë kësaj jave apo javës së ardhshme, ku ende nuk është bërë pra e ditur se cilat do të jenë pikat e rëndit të ditës të kësaj seance plenare. Dhe si që thash më parë, dhe pika tjetër kryesore është pra ndryshimi i vendimit të datës 2 prill lidhur me komisionet parlamentare. Flora, pra tash më po vijan pra dhe mbledhja e kryesisë së kuvendit, po presim që qoftë zonja Mimoza Kusari si përfaqësuese e mbledhjes kryesisë pra të deklarohet për media apo dhe vetë kryetari i kuvendit që kryeson këtë mbledhje Glau Kornjusa të na njoftojë në detaje lidhur me atë se çfarë është vendosur në këtë mbledhje të kryesisë dhe kur do të mund të kemi një seancë të radhës plenare të kuvendit. Këtu janë informacionet e vetme pra Flora, sepse ende mbledhja po vazhdon dhe nuk kemi të tjera informacione se si po vijnë dhe çfarë po vendoset brenda kësaj mbledhje që tashmë siç e thash ka nisur nga ora 11:10.